sot, kryeministri Edi Rama do të jetë në Athinë dhe do të zhvillojë një vizitë zyrtare. Gjithmonë vizitat e kësaj natyre priten me një kuriozitet të madh, me këshëri të madhe, aq më tepër që në Athinë kanë ndruar edhe qeveria, kanë ardhur pushtet të djathtët, kënd vështrimet e tyre në raport me Shqipërinë mund të jenë disi pak më ndryshe sesa para arsit. Prandaj marrëdhëniet mes dy vendeve, kufin detar dhe respektimi i minoriteteve do të jenë fokus të bisedimeve që do zhvillojë kryeministri Edi Rama me homologun e tij Qiriako Mitsotakis. Ditën e sotme, kryeministri do të jetë në Greqi dhe në fakt bën pjesë në samitin e katërt që zhvillon Bashkimi Evropian dhe Liga Arabe me fokus partneritetin strategjik. Kreu i qeverisë shqiptare do të mbajë edhe një fjalim në këtë forum krahas liderëve të tjerë të Bashkimit Evropian. Kjo është arsye që unë tani do të lidhem drejt për drejt me kolegun tim Robert Goro. Mirëmëngjes Robert. Përshëndetje Kesh. Na kishte marrë malli. Nuk ishim takuar, kishim 11 vjet që nuk takoheshim. Unë fakta kishim marrë malli për të lidhur në frekuencën e ABC News. Po pra, po. Domthon, por jemi mirë të dy sepse nuk kemi ndruar arredimin. Ti të zyrës, unë të studios. Jemi po ashtu siç kemi qenë. Vetëm pak më të bardhë nga flokët, por kjo është tjetër gjë. Domthon, futet pjesën se pak, edhe pak më të rinj. Tani ne e filluam kështu, kuptohet kur takohet Edi Rama me Qiriako Mitsotakis, me siguri nuk do i thot na kishte marrë malli, sepse janë takuar tani herët, apo jo? Po, para një muaj u takuan në kuadrë të asamblesë për gjithë me togë bës, dhe aty u fiksua edhe takimi i sotëm. Në faktin kejlë, duhet thënë që nuk do tjetë një takim zyrtar në kuptimin e mirëfill të fjales, sa i përket anës protokollare, pra, me gjitha të do të pritet kryeministri Edi Rama mes ditën e sotme në ora 13:30, do të pritet në selinë e kryeministrisë greke nga kryeministri Mitsotakis, do të jetë më shumë një takim informal, po për shkak të mungesës së kontakteve ndërmjet të dy kryeministrave gjatë gjithë këtyre viteve, ndërmjet kryeministrave të Shqipërisë dhe Greqisë, pra, mendoj që ky takim merr një rëndësi të veçantë, aq më tepër që në një farë mënyre në takimin e zhvilluar në New York, duket se dy pavarësisë nuk e kanë deklaruar, në një farë mënyre kanë përcaktuar edhe axhendën e diskutimeve të takimit të sotëm. Pra, gjithsesi është takim që zhvillohet në një klim të ftohtë apo në një, po themi, në një marrëdhënie deri diku korrekte, domethënë. Mendoj që është më shumë kjo e dyta, sepse klima e ftohtë në raportet ndërmjet Athinës dhe Tiranës nuk është diçka e re, po ka dominuar gjatë gjithë viteve të fundit, pavarësisht përpjekjeve që zhvilluan dy ministrat e jashtëm, Kogjias dhe Bushatis, për të ngritur në një nivel më të mirë dhe për ta përmirësuar atmosferën, kjo gjë nuk u bë e mundur, edhe vetë fakti që nga njëra anë kemi negociata ndërmjet Athinës dhe Tiranës që vazhdojnë për 3 vjetë dhe ende nuk ka dhënë rezultat, dhe nga ana tjetër po ta krahasojmë me negociatën ndërmjet Athinës dhe Shkupit që në një kohë rekord arritën në një marrëveshje dhe madje Shkupi pranoi të ndryshonte emrin e vet kushtetues, kemi sot pra Maqedoninë e Veriut, edhe kjo besoj të tregon se çfarë realiteti kemi në fakt në raportet ndërmjet Athinës dhe Tiranës, aq më tepër që për mendimin tim personal, po dhe të shumë analistëve, qoftë në Shqipëri, qoftë në Greqi, çështjet ndërmjet Greqisë dhe Shqipërisë nuk janë të lehtësoja të asaj fuqie që ishte mosmarrveshja për emrin ndërmjet Greqisë dhe Maqedonisë. Kështu që mendoj që duhen përpjekje nga dy palët. Në radhë parë duhet ulur pak tonet edhe të krijohet një klim më e përshtatshme që kur tulen tryes në bisedimeve dy palët të kenë kushte më optimale për të kryer diskutimet e tyre dhe për të arritur në një akord në kemë. Besoj që edhe takimi i sotëm i dy kryeministrave fokusohet pikërisht në këtë drejtim, pra në krijimin e një klime më të mirë. Atëherë, pavarësisht se gjithmonë përmendet minoriteti nga Athina, duket sikur minoriteti është shkaku, sebepi.
Po në fakt, qeveria e re ka gjithmonë merakun me marrëveshjen e detit dhe do të rikthehet pikërisht tek marrëveshja e arritur dikur nga Dora Bakojanis, e cila ka një lidhje të drejtë për drejtë me qeverinë e sotme. Ekziston të rihapet kjo mundësi apo qeveria shqiptare do të qëndrojë tek marrëveshja ose tek përpjekjet më sakt që nuk u konvertuan dot në një marrëveshje mirëfilli të zotit Bushati pas se pas Dimitër që i tha ministri i jashtëm Kocias, kjo S-ja që shtove ti ishte vrasëse. Po Dimitër me siguri na kupton, nuk ka problem. Duhet gjithë ta kuptojnë që ishte tepër një lapsus i momentit. Absolutisht. Ai e di shumë mirë që në Greqi S-ja është një e ka kryer më smirit e tyrën e vetë. Enkel, ka lidhje të drejtë për drejtë demokracia e re me marrëveshjen e rrëzuar të detit, jo thjesht për faktin që Dora Bakojanis është motra e kryeministit sotëm të Greqisë, por ajo është një marrëveshje që sërish u arrit nga qeveria e demokracisë së re dhe prandaj dhe kryeministri sotëm ndofta dhe për të rritur një farë vazhdimësie me demokracinë e re të 10 viteve më parë, e përmendi para disa ditës duke thënë që kjo është e marrëveshje që u nënshkruan vitin 2009, po më pas ishte Tirana që u të rojë që ka thënë kryeministri grek. Në fakt, ka qenë një qëndrim i hershëm i Athinës që marrëveshja e detit është firmosur dhe janë që çështje brendshme e Shqipërisë vendimi i gjykatës kuqëtuese. Më pas, me fillimin e negociatave ndërmjet Kurxhajit dhe Bushatit, u kaluan në një qëndrim tjetër. Më falni Kersim, ka kap pak me gripi. U kaluan në një qëndrim tjetër për të diskutuar ato çështje teknike që do të mund të korrigjoheshin, paktën siç është shprehur vet ministri i jashtëm grek në atë kohë. Duhet të thënë që informacioni lidhur me negociatat ka qenë vazhdimisht me pikatore nga të dy palët dhe sidomos sa i përket marrëveshjes për delimitimin e zonave detare, pavarësisht që qoftë në Athinë, qoftë në Tiranë, tha disa herë që marrëveshja u finalizua do të jetë kështu, do të jetë ashtu, rezultoi faktikisht që asgjë nga këto nuk qëndronte, duket që këto negociata do të fillojnë në një bazë të re dhe nuk besoj që pala shqiptare do të ketë tashmë një tërheqje nga qëndrimi i vet, aq më tepër që pavarësisht që kemi një ndryshim të pushtetit në Greqi, mendoj që baza e negociatave Athinë-Tiranë, kur ato do të vendoset që të rifillojnë, do të jetë pikërisht ajo çka u arrit deri para një viti në negociatet e drejtuara nga dy ish ministrat e jashtëm. Tani, ti e njeh Shako Hoxhën, apo jo? E kemi shok të dy, Shakon. Dhe Shakon ka marrë dje në telefon edhe ankohet, bën vërejtje, që emisioni im i mëngjesit është pak i rëndë. Do me ka marrë shumë seriozisht jetën që në pikë sabaut. Dhe unë nuk reagova mirë, me thënë drejten dhe i kërkoj ndjes. Dhe ja penduar që në momentin që i mbylla telefonin, po pas taj thash më mirë të abëj këshu. Berti, qëfar po ndodhë? Po ndodhë një gjë shumë interesante, sepse dhe te kënga magjike në Tiranë, në Klan, ka pjesë marës këngëtar grek që po pritën në mënyrë të shkëllqyër. Në The Voice of Greece ndodhë kjo lojgjëje dhe është pritur në mënyrë të jashtëzakonshme nga profesionistët e fushës. Kënga është shumë e bukur, vajza e këndonte shumë mirë. Pra, muzikantët, artistët janë duke bërë një gjë që politikanët nuk e bëjnë dot. As nuk e qajnë kokën fare për komësinë e artit tyre, po thjesht e shprehin dhe tregojnë një nivel shumë të lartë. Po, Enkel, bilesa filloi edhe unë duke dhënë një lajm që në muajin dhjetor në Mosgaboj do të kemi një seri koncertesh në Athinë dhe në Selanik të grupit Elton Dedës bashkë me kantautorin grek Christos Dantis që është një nga këngëtarët e rockut aktualisht. Do vinë në Greqi tre muskutierët, pa do jetë Tom Deda, Redon Makashi, koncerte në Athinë dhe në Selanik. Unë e kam parë koncertin e tyre në Tiranë. Në Tiranë, po. Dhe e kam parë dhe kantautorin grek,
i cili nuk është këngëtar i zakonshëm, është i rrymës hard rock, heavy metal, domethënë, pavarësisht se etnicitetin e tij e mban të rezervuar. Domethënë, është dallohet që është muzikë greke, domethënë. Jo, po e kam fjalën se si është vendosur ta, si janë vendosur këto orat e pasunimit ndërmjet artistëve, dhe pavarësisht se nuk pëlqen të citoj thënjet politikande, më vjen parasysh kryeministri Edi Rama para disa ditësh kur dha një intervistë në televizionin grek R3 ata kolegut Aleksandër Marku, kundër tjerë ata që aty ku nuk ngatrohen politikanët, popujt e gjejnë për bukurinë gjunë e tyre. Mirë, po për fat të keq, enkel, duam s'duam ne jemi detyruar që presim ato për politikanët. Pa dyshim, shikoj që kanë bërë Enrique Iglesias në Athinë. Enrique Iglesias ka qenë këto ditë në Athinë, ka dhënë një koncert, dhe shikoj se që ka bërë një nga këta fansat, i ka dhënë Enrique Iglesias, i ka dhënë një flamur të kombëtares shqiptare, shikoj e mban në dorë, dhe shkruan, ja dhe Enrique Kuqezi, dhe ai këndon, ai me siguri nuk e di se çfarë mban në dorë, por e bukur është që... Ja që a i bëjnë, do më, në këtë rast nuk besoj se ka ndonë në i skandalja, pa jo, do më. Jo, se nuk e ti fare këtë fakte, pranoj se nuk mund ti mësoj se dhe gjitha që ndonë. Jo, pa tjetë. I nësitetin qare me qka që bëllë këtu, sa që të shumë gjera edhe në nashkallojnë, po do e thërë një qka tjetër e kelë, që popujt mund të gjenë gjune për bashkët ndërmjet tyre, dhe faktikisht e gjenë. Mirë, po janë njësa qështje praktike që sa do të shqirt mirë të kemë popujt, po nuk vendosi politika, nuk bëhet do të asje. Po që në shemë shumë thjeshtë, Shqipëria dhe Greqia para një vitë e gjysëm ka firmosur një marrëveshje për njohjen e ndërsjellë të leve të drejtimit, patentave. Ka shumë shqiptarë në Greqi që duke i besuar lajmit që u dha atërë, se marrëveshja faktikisht u firmosë dhe pala shqiptare bëri dhe gjithë lëvizjet që parashikoheshin procedurale, dhe të ashtu i mbetet palës greke. Marrëveshja nuk ka hyrë ende në fuqi, sepse nuk është miratuar nga parlamenti grek. Është marrëveshje cila kalon për 3 sekonda, nuk ka nevojë as për debat, as për 3 vot, as për asnjë gjë. Është çështje thjesht praktike. Kjo çështje praktike tani ka ngel peng i politikës. Peng i politikës rreth parë, sepse ndërprerë në mes negociatat, po peng edhe i gjithë kësaj klimet të ftohtë, le të them. Dhe ka shumë shqiptar që në momentin u gëzuan kur u firmos marrëveshja dhe than tani s'kemi nevojë, patenta shqiptare njihet, dhe këta gati çdo ditë përballen me kontrollet policisë, marrin gjoba, penalizohen, dhe detyrohen paguajnë një qerre me para 700 sa euro, është vetëm gjoba. Pse? Vetëm e vetëm për një akt jashtëzakonisht të thjeshtë. Akja zakonisht i thjesht, i cili nërkaq ka nevojt për marrëveshje ndërmjet politikanëve, ndërmjet të dy palëve, pra me qëllim që të kalojë dhe të mos vujnë gjithë këta njerëz, sepse edhe pse kanë ikur shumë shqiptarë nga Greqia, janë të paktën 600.000 akoma këtu, dhe një pjesë e mirë e tyre nuk kanë pas mundësi të nxjerrin patentën greke, dhe çarkullojnë me patentë shqiptare duke e marrë rrezikun parasysh sigurisht. Kujtoj që para një viti e ca u vendos vula apostile, që ishte prapë një marrëveshje jashtëzakonisht e rëndësishme dhe i shpëtoi kurseu njerëzve dhjetra dhe dhjetra euro që pagunin për legalizuar certifikata dhe dokumentat e tjera në falem ke dokumentat e tjera nga Qipria. Ishte produkt Berti. Vula apostile ishte produkt i negociatave Busati Kogjias, ashtu si kur ishte edhe marrëveshja për patentat, po kjo marrëveshje ende nuk ka hyrë në fuqi. Prandaj dhe them, kam një shpresë se do tjetë dhe kjo temë e bisedës së kryeministrës Rama, sepse nuk është që e pjetë. Më mirë të afiloj nga këto dhe të përfundoj pas të efektor qindra dhe qindra bashkëtarë. Po, e kupton, dhe më thënë, se sa mbrapa botës janë, dhe më thënë, është viti 2019 dhe diskutojnë për varezat e luftës italo-greke, që janë një shekull më përpara, dhe ndërko janë ata muzikantët që zduan të jadim fare dhe shtypin atë butonin dhe kthehen. Me gjitha të, e lëm e kajsh,
Vazhdo shif ABC-n, sepse ti e njeh këtë zonjën, është Anisa Markarian, që do tjetë pas pak në studio, ka bërë këtë romanin e ri, ja të ta afroj. Romani quhet 15 ditë, ti nuk e ke marrë akoma, po besoj se do vi shpesht në Shqipëri, kemi dhe panajirin e librit dhe e blen. Edhe e kam pas pak, edhe të shofësh dhe intervistën, kuj dietë, ndoshta të rejqë vëmëndjen dhe na e kalon edhe në portalin tëndë. Të përqafoj, Bert, gjithë mirë. Sukses e kejve në smur, më kej se kredaktorja ime. Edhe ajo si puna jote. Okej, okay, kursi këmbimit, pas pak, Anisa Markarian.